Makedonija është afërsisht e barabart me Kosovën. Slovenia është një vënd edhe me i vogël. Malizi është gati një e treta e Kosovës. Për të mos përmëndur shtetet e vogla pastaj që kanë egzistuar prej kohë në Balkan. Kështu që nuk më duket një arsyetim që i qëndronë logikës. Veç kësaj, konflikti që ndodhi kohët e fundit, provoj më së miri se ka vetëm një rrugë për Kosovën atë të pavarësis në Serbia. Si mendoni ju se mund të shkohet drejt pavarësis? Në rrugën që ka hyrë Kosova, atje duhet të bëjnë zgjedhje të reja, në fill pas kësaj është të thënë që në Rambuje se do të bëhet një referendum, do të pyetet populli Kosovës se si dëshiron ai të zgjidhë të ardhmen e vetë, dhe kjo më duket rruga e natyrshme e gjërave. Dhe jam i sigurt që në këtë rrugë do të ecet, nuk ka asnjë lloj shtegu tjetër, asnjë zgjidhje tjetër për të vendosur një paqe të qëndrueshme në këtë pjesë të rajonit të Evropës. Incidentet e fundit me shqiptarëve dhe serbëve në Kosovë ndikojnë në arritjen e kësaj pike pra pavarësisë Kosovës? Sipas meje ka diçka që nuk funksionon në qëndrimin e forcave të kombeve të bashkuara në Kosovë lidhur me Mitrovicën. Është thënë që në fillim që nuk mund të ketë asnjë ndarje territoriale në Kosovë. Mitrovica nuk mund të ndahet më dysh. Nuk mund të krijohen enklava atje as të serbëve dhe as të shqiptarëve ose të komuniteteve të tjera që jetojnë atje. Kosova është një e tëra, duhet të ketë qarkullim të lirë për tërë shtetasit që jetojnë në Kosovë.